Guri gëlqëror është një material i shkëlqyer për ndërtim. Është i fortë dhe rezistent në kushtet atmosferike. Është një izolator termik shumë i mirë. 30 cm të murit me gur gëlqëror mban temperaturë konstante me plus minus 20 gradë Celsius ndryshim të temperaturës në ambientin e jashtëm. Po ashtu, guri gëlqëror izolon edhe nga zhurma e jashtme. Guri gëlqëror përdoret për ndërtimin e skulpturave të mëdha. Guri gëlqëror në të kaluarën përdori si material bazik për ndërtim. Shumë ndërtesa historike dhe skulptura të mëdha janë ndërtuar nga guri gëlqëror.